Gjumin e pas ditës të së premtës i aprishi një zhurmë fort e njohur për të. E sa po dëgjoj motorsharën, Smail Berisha unis drejt pyllit në gjitur me shtëpin. Aty 56 vjeçari mori vesh se dikush po i prejnë të maljen. Më këtë ram i kumë zatedje. Të metra që po doken, kamineta ka kon këto, ata i në kon të tremet male këtu, 4 vetë, ata 4 persona. Si pas pronarit të malit të huajt nuk donin të largoheshin, madje si që pretendon ai, dëshën të vazhdojnë punën duke kërkuar të mos i bezdis kush. Kina hinë në fjallë me ta, ja kështu, po kështu, ja, ne po kënej, ja t'i paguim, jes t'i paguim drut. Tha shapedini ku një hi, tha, një unë, tha, nuk është po ka në interesant, po s'i larganav. Bile, bile, një unë në kërsnu dhe me matar sharë. Me gjitha të, nuk kaloj shumë ko e prersit e malit ikën me kamionetën e tyre pa targa, por pas lan gjurëm të shumëta. Para një muaj jem kam prej për herë parë, do me jonë që vetë që ato është dikon 40 metra. Po, saj për këta saj malit, ajo mali fusha nalt, ajo është e dëmtu me krejtësisht. Për këtë vepër të dyshuarve, reagoj policia që i kapi. Dy nga ta u lan në mbajtje e të tjerët që ishin të mitur u liruan.